Pytja apo çështja ka të bëjë me vonesat që po bëhen nga mos përfundimi i projektit të sillsit në Orllan me rrethin. Ky projekt financohet dhe mbikëqyrën nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, ndërsa implementohet nga kompania InfraPlus. Projekti ka filluar në gusht të vitit 2019 dhe sipas kontratës është dashur të përfundojë në shtator të vitit 2022. Përveç që kemi mos zhvillim të asaj zone, mungesa ujt po ndikon edhe në zbrazjen e fshatrave. Për shembull, po i marr 3 fshatra kanë mbetur pa asnjë banor. Fshati Rakinic, Bllat dhe Muazop. Kurse Turiçica, Mëtërgosi, Kalatica, Braina, Baraina dhe Kushevica kanë mbetur me as pak banor sa që mund të numërohen në gishta. Për njoftimin tuaj, këto fshatra janë në zonën kufitare. Shumë toka ju kanë marrë banorëve të asaj zone në mënyrë që me mundur me akumuluar ujnë. Është shumë e padrejt që nga liçeni furnizohen me ujë disa komunat Kosovës, kurse në anën tjetër banorëve të asaj zone me lënë pa ujë të peshëm, kjo është një padrejtësi që ndër vite ju ka bërë banorëve të asaj zone. Pyetja i nderuari ministër është kjo. Ku qëndron çështja e mos përfundimit me kohë të këtij projekti shumë të rëndësishëm për banorët e Orllanit me rrethin dhe kur pritet që banorët të furnizohen me ujë? Të nderuar, ajo zonë është zonë që kufizohet me Serbinë. Mungesa e projekteve zhvillimore të asaj zone nuk do të ndikojë një ditë që ajo zonë mbetet pa asnjë banor. E sa sa janë të rëndësishme investimet në atë zonë, nuk duhet edhe shumë mençuri. Në atë zonë kemi vetëm 2 polic që qëndrojnë në Orllan. Andaj besoj se dhe ju e dini si kufirin e mbrojnë qytetarët e asaj zone e jo 2 polic. Prandaj në mënyrë që banorët të qëndrojnë për rreth zonës kufitore, e kemi për obligim që me ju ofrua perspektivë. E perspektiva krijohet duke ofruar sporë përveç ujit edhe projekte zhvillimore, në veçanti projekte për turizmin, kur dihet se kjo zonë është një ndër zonat më të bukura të Kosovës. Banorët të Orllanit dhe fshatra përreth janë mjaft të shqetësuar dhe natyrisht të zhgënjur me mospërgjegjësinë e zyrtarëve kompetent për mbarvajtjen e projektit. Banorët që ballafaqohen me këtë problem kërkojnë që projekti të përfundojë sa më parë, kurse unë kërkoj që zyrtarët kompetent të thirrin në përgjegjësi. Spori po të jap një informat. Ka një vit që urmacit e ujtën vendosën në përborat e shtepive tona, edhe shtepitime. Që një orë, që një vit është, edhe kjo ujtë nuk ka askund. Sa përket këtyre informatave që po thu për kyqje, po mendoj që jenë që një kod gjatë, pra ndaj është mirë me intervenu për këto procedura, po thëmë, burokratike, se qytetarët jenë të interesuar me jo ardhë ujtë. Kurse ti përmene që pritit kjo të realizuat, po a përsëri nuk mujtë me thoni datë sakt, apo të përafërt, kur mundet kjo më realizu. Se nëse vazhdo në kështu, kjo nuk më realizu, spoku edhe këtë verë.